Shumë të dashën e vazën e motër musulman, ku të shieni në botë, me rastin e kalendarit fetar të ujin, keni fillu mojën e manushëm të Ramazanit, pashimi mal i vetë muhimit, i penesës, i bashkimit me të madhën Zotë, për me nëzërë për qilët, të qilat mjërat e shpirt e trupit, forcen, hirin e pasashëm, jetën e gjatë. Fjallat madhët Zotë, nërë se për e thamë me gojnë që në shkru në shkimi shajtë, që thotë veç pali, edhe ku si malë i fesë në botë, Deo sigurt, omës homën salus firi, Zotë i ka kriju gjithë njerëzit për një lëmëtoni për koshëm në këtë botë, për kërësisht me patë gjithë të lëmëton njëtën e amëshume. Pra ndaj në të gjithë, e ju të gjithë, për si bitë e të malë të gjithë, dhe bashku me këtë mojë të manushëm, të rusë bashku të malë të gjithë, është në mësimi madhë jetë që na prejmë për para, se Zotë janë gjithmonë papë, është në mëshkjera pa matërën, kërkër pëshimin e gjithë të rëzimit, ka nërtu kosmosin e lishetia astronomike, fizike, vegetative, sensitive, ne pasyur e gjallë ti, e na e pëhirën e dritën e vetë, sa herë që gjithëmi në ushtisë, e agjerimi juj, është në akti malë për para dërësi sinore, që e zbutët zemën e manushme të malë Zotë, për me isjallë marë njerëzimit, sidomos në këto ditë ku një tymi malë i pabesimit i këti virusit ashtu qujton që ka lanë në rënkim mjaft njerëz që ka dëmtu mjaft njerëz në botë. Me njerë me lutët tonë të të përbashkëta, me në mërësin edhe Hazet e Fatimes në anë shkerisë dhe të bekume dhe tjesë, të shduke në shalë parë që gjithë botë e gjithë nërzimi të jenë në aktin e gëzimit, të marrë pashërimin qëllore, zemër hynore e atit gjithë pështeshëm, të i ka zboj gjithë njerëzit në botë. Për mine do të mërtoj vlasnimi, pagja, harmonia, veprat e mira, fjalla amel, të falunit, mëshërira, që thot, ata që kanë për të përduhë më shirirë, ata që kanë për të një muë, të vortnit, pas tre, pak kuc, pa buk. Edhe në fjallin e madhe, Hazreti Isas që thot, shikjojnë i zështë ajerit, asë sërëmojnë malnineve se ka pasat malshti, asë lullet e zamakt që kundërmojnë me aromën e tyne marë botën, i ka mund ishte veta zhvillimit vegetativ i natë i zotë. Si s'ka me kujdesu edhe për ne, për para vëdhazën e motra musulman e katolik e gjithë jemi, në gjojnë për para të nërë të Zotë, t'japi sava parë, dritën e vetë hinore, me shpresën e gjithë panshme, gëzimin shpirtarë, të eliminohet gjithë gjithë që ndamë periut, e që shka t'jeti një urim i madhë për zemëve të marë njerëzimit të musulmanëve të marë bosë, të kritë katolikve e gjithë njerëzimit, se Zotë ja papë, e do t'ja apin pajën, begatin, lëmnin, shpresën, gëzim e përjeshëm, gjithë besimtarët dhe të. Pajën bekimin e Zotit, e u përqat hapët, dhe të begatis familjare, lasnore, komtare, e beko Zotit Shqipnin, e beko të gjitha ta që lutën, e marë bota t'i enën urimet më të maja, shëtëm shmashtërini, Hazret Isas, Muhammedit, e gjithë bashkohen, me edhe në latë me elumërisodit për një jetës. Pashë për kimë në zotit për në shumë.